Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Ditë zije, ndahet nga jeta në moshë të re ish kryeministri. Ish kryeministri francez Lionel Jospin ka ndëruar jetë në moshën 88 vjeçare. Kjo konfirmua nga burimet e Partisë Socialiste Franceze. Shkaku i vdekjes nuk është bërë ende i ditur. Jospin do të mbahet mend si një figurë kyçe e politikës franceze në fund të viteve 90 dhe në fillim të viteve 2000, si dhe për një nga momentet më tronditëse në historinë zgjedhore të Francës. Më 21 prill 2002, ai u eliminua papritur nga raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale, duke u renditur pas kandidatit e ekstremit të djathtë Jean-Marie Le Pen. Rezultati shokues i dha fund menjëherë ambicieve të tij për presidencë. Vetëm pak minuta pas shpalljes së rezultatit, Jospin mori përgjegjësinë e plotë për humbjen dhe njoftoi tërheqjen nga politika, një vendim që e mbajti deri në fund të jetës së tij. Gjatë mandatit si kryeministër nga 97 në 2002, ai ndërmori reforma të rëndësishme sociale, duke reduktuar orët e punës, zgjeruar shërbimin shëndetësor falas dhe duke ligjëruar bashkëjetesën civile për çiftet e pamartuara, përfshirë edhe ato të njëjtit seks. Megjithse një politikan progresist si Jospin mbajti një qasje të balancuar ekonomike, duke promovuar ekonominë e tregut, por duke kundërshtuar një shoqëri të dominuar plotësisht prej saj, slogani i tij i njohur ishte: "Po ekonomisë së tregut, jo shoqërisë së tregut". Pavarësisht kontributeve, ai nuk arriti të krijojë një lidhje të fortë emocionale me elektoratin dhe humbja e vitit 2002 mbeti pika që vulosi fundin e karrierës së tij politike.